Rikonstruktohet rruga Kristo Dako në njësin 3 në kryeqytet. Gjatë inspektimit të kësaj rruge, kryebashkiaku Erjon Veliaj tha se është e nevojshme edhe ndërhyrja në fasadat e pallateve të vjetra. Hapi tjetër duhet të jetë fasada e pallateve, pra një veshje me kapot. Ndoshta janë pallate të vjetra me pak banor, megjithatë trajtimi duhet të jetë njësoj si në qendër edhe në periferi. Veliaj tha se pavarësisht sulmeve që bëhen për fushat, Bashkia e Tiranës nuk do të ndalet për investimet infrastrukturore. Dua që ta vazhdojmë këtë punë. Edhe nuk dua që dekurajoni nga çdo lloj dallkauku, jo po Xhon Belushi, jo po kush e bëri. Unë e kuptoj, vjen fushata, lloj klloni do dalë dhe do mundohet bëhet faktor. Kështu ata të vazhdojnë ekskursionet e tyre nga një kantier ke tjetri, ne duhet bëjmë punën. Ne jemi ata që mbarojmë punën, marrim bekimet dhe uratën e njerëzve. Ne për ata punojmë, nuk punojmë për partitë. Sipas Veliajt, qytetarët janë avokatët më të mirë për punët e bashkisë.